Mirëmbrëma të nderuar shikues dhe mirë se erdhët në edicionin më të ri të magazinit informative Lajmet e fundit në televizionin publik të Kosovës. Në kuadër të edicionit të sonëtum të magazinit, do të bisedojmë për zhvillimet e fundit në degën e LDK-s në Obiliç. Do të flasim pas pak me Mehmet Krasniqin, ish kryetar i degës së LDK-s në këtë komunë dhe po ashtu edhe ish kryetar i komunës. Për qeverisjen Kurti 2 dhe temat e tjera të aktualitetit politik, do të flasim pas pak me deputetin e Partisë Demokratike dhe Kosovës në Kuvendin e Kosovës, Hisen Berisha. Natyrisht që nuk do të mungojnë edhe zhvillimet e tjera të ditës e as rubrikat të zakonshme, por fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Pozitë e opozitë me qëndrime të kundërta rreth propozimit për të rreqen e mjeteve nga trusti pensional. PDK e AK insistojnë e LDK kërkon sqarime shtesë. Rritet pakënaqësia sociale, paralajmërohen greva e protesta. Mos pajtime në degën e LDK-s në Obiliç, mbahen dy kuvende paralele, zgjidhen dy kryetarë. Rusia vazhdon sulmet raketore mbi Ukrainë pavarësisht deklarateve se i ka kufizuar operacionet ushtarake. Fillojmë tani më gjithësisht të njohim me materialet të përgatitura. Lidhja Demokratike e Kosovës mbajti kuvendin zgjedhor të degës së Obiliçit me çrast edhe u zgjodh kryetari i ri kësaj dege. Në njoftimin e LDK-s në rrjetin social Facebook, thuhet se me unanimitet të plot, kryetari i degës së partisë në Obiliç u zgjodh Xhafer Gashi, kryetar aktual i kësaj komune. Ky kuvend i sotëm tregon fuqinë politike të LDK-s, tregon organizimin ton demokratik, zgjedhjen si mjet të vetëm, vendimarrës e kthimin e partisë tek antarësia jone përbashkët, thuhet në njoftimin e LDK-s. Tutje thuhet se kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku u shprej bindur që ky kuvend zgjedhor do të jetë model edhe për komunat e tjera sipas mënyrës së angazhimit të anëtarëve, po ashtu edhe në aspektin përmbajtësor. Për zgjedhjen e krye të Lidhjes Demokratike në Obiliç ka njoftuar edhe kryetari i kësaj komune Xhafer Gashi. Ai përmes një postimi në profilin e tij në Facebook ka thënë se ka marrë besimin e 101 delegatëve të pranishëm në kuvendin e sontum zgjedhor. Nga ky kuvend, delegatët votuan propozimin tim për përbërjen e kryesisë së degës së LDK-s me gjithsej 59 anëtarë të kryesisë. Lidhja Demokratike e Kosovës por i kthehet fuqishëm tek qytetarët. Ne do të vazhdojmë së bashku që Obiliçi të jetë qyteza më e bukur e Kosovës, ka shkruar Gashi. Por ndryshe nga njoftimi i LDK-s dhe kryetarit e komunës së Obiliçit Xhafer Gashi, ish kryetari i komunës dhe degës së LDK-s në Obiliç Mehmet Krasniqi kanë njoftuar për një kryesi tjetër të zgjedhur në kuvendin e sontum zgjedhor të LDK-s. Në profilin e tij në Facebook ai ka shkruar se kryetari i degës së LDK-s në Obiliç është të zgjedhur Xhelal Krasniqi, nën kryetare Linda Sadiku, ndërsa sekretare është të zgjedhur Selatin Hashani, thuhet në njoftimin e ish kreu të LDK-s në Obiliç. Por cila është e vërtetë rreth zgjedhjeve të LDK-s në Obiliç, do të flasim tani me ish kryetarin e degës së kësaj partie Mehmet Krasniqi. Mirëmbrëma zoti Krasniqi dhe faleminderit për kohën tuaj. Mirëmbrëma, faleminderit edhe juve për kohën. Para se të fillojmë bisedën të ndëruar shikues, do t'ju njoftojmë se kemi provuar që të kontaktojmë edhe me zotin Xhafer Gashi për të marrë një opinion në lidhje me këtë situatë tani të ndodhur në Obiliç dhe pashtu dhe me sekretarin e LDK-s Imri Ahmeti, por ata nuk janë përgjigjur në interesimin RTK-s për t'u deklaruar për këtë çështje. Zoti Krasniqi, çka po ndodh në degën e LDK-s në Obiliç? Ju keni njoftuar për zgjedhjen e një kryesie të re të LDK-s, ndërkohë që LDK dhe kryetari i komunës Xhafer Gashi kanë njoftuar për zgjedhjen e tij në krye të LDK-s në Obiliç. Në fakt, kush është kryetari i degës së LDK-s tani në Obiliç? Për të kuptuar më mirë situatën rreth zgjedhjeve të sotme në Obiliç, ju lutem e lejoni që t'i kthejmë prapë një periudhë të caktuar kohore, kur ka fillu kjo proces. E vërteta është që disa degë, për shkak të rezultateve, kryesisht të dëpa zgjedhjeve të fundit, kryesia dhe këshilli i përgjithshëm i ka qenë zgjedhje të jashtëzakonshme, në mes në tyne edhe degën tonë. Dhe tash këtu kanë fillu problemet, sepse është caktuar një komision, kryem për Obiliçin, cilën e ka drejtu Gazmen Bagjeri,
dhe ka qenë bashkë me te edhe Imri Ahmeti, dy lëkëtarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe kur ka marrë në bilis takimin e parë me degën tunë, që është doshtë të formuat një komision për me e menagju procesin zgjedhor, që ka pas të bëjë me regjistrimin e antarësis dhe me mbajtjen e kuvendit, edhe ky komision statutarisht krejtësisht naut, sepse nuk e përcakton askund statut i LTK-s, po në rastin kur ekzistojnë strukturat e degës, me organizu procesin zgjedhor një komision krejtësisht tjetër, dhe ai dirigjuar nga qendra, këtë rast nga Imri Ahmeti dhe Gazmen Maxhiri. Dhe çfarë ka ndodhur atë ditë në Obilis? Kemi proces verbalet dhe kemi të incizuara krejt bisedat dhe vendimet që janë marrë aty. Me insistimin e Gazmen Maxhiri dhe pas diskutimeve të shumta të antarëve të kryesisë, Gazmen Maxhiri është përcaktuar për një komision i cili ka më menaxhu këtë proces, i cili ka qenë në përbërje kryetare forumit gruas, kryetare forumit rinor dhe dy antarë të kryesisë që kanë emën dhe mbiemën, dhe ka thonë që ne e formuam komisionin dhe këtë komision do ta ullheqi unë, do të Gazmen Maxhiri. Natyrisht që ne kemi pas rezervat tona, sepse ka qenë jo statutore, por kemi vazhdu tutje. Dhe çfarë ka ndodhur të nesër, me nërë sill një vendim krejtësisht ndryshe i manipuluar dhe në forme ma të tërpshme të mundshme i ndruar në tërsi. Do më ka ndru komisioni... Kush është manipuluar, zote Krasniqi? Është manipuluar nga në kryetarët Gazmen Maxhiri dhe Imri Ahmeti, dhe unë jam i bindur që këtë emrat e rritë komisionit ja ka diktu Gjafer Gashi, sepse ai ka insistuar që në komisionit mos jetë asë një, ama asë një antar i kryesisë së degës, cilin ai nuk ka pas besim. Thjesht ata kanë vepru në sugjerim të ti dhe kur ka orë vendimi ka qenë shokuse për degën të një vendim keqësisht i ndryshum dhe se si mund të devalvën karakteri një njeriu të me ndru vendimin e vetë për një ditë, kjo ka ndodhë vetëm në bilisë tërsisht e ka ndru. Dhe është para po në përmjet vendimit shilët përgjeshëm dhe kryesis që ndrojët vetë kësë që 90 ditë deri me 30 maj të ndodhë regjistrimi para prakë i antarësis dhe me pas në fillim në ujë qërshuar të shuar në zjedhe. Qëfar ka ndodhë? Iniciativa qytetare e Gjafer Gashi që tash pretendon kënë si që është vetë kësë, nuk kanë bërë rezistim fore të antarësisë, vetëm e kanë paraqit një listë të antarësisëve të iqës dhe kanë fillu me i majtë kuvendet zgjedhore në përnëndeg në një kthin, në një odë, në një bujtin të ty në Nobilis, krejt në ndeg, anë këndë komunësën, kanë shku tëftun me emën e mbjemen dhe dheri sa statute përsakton aspektin numerik sa do të me i plëcu një kuvendin një nëndege, këta e kanë shkelë në tërsisë, sëpse kanë majtë me ka 2-13, 14, 15, delegat dhe të gjithë të ftuar një nga një nga frika se mos përshkon dhe një antar i LDK-s. Praktikisht vetëm janë përsërit kuvendet e i qëve që janë bajt para zgjedhjeve lokale. Zote Krasni që të lutëm, cilin fakt tani është kuvendi legjitim këtë rast, ju keni bajtu një kuvend paralel ku keni zgjedhur kryesin e degës, në anë tjetër u zgjodh edhe kryetari dhe kryesia tjetër në krye me Gjafer Gashin. Në aspektin statutar dhe në aspektin e dokumentacionit bas cilit funksional në LDK-ja, njërë absolute kuvendi vetëm legjitim në bilisë është kështë që është bajtun sot nga struktura dhe nga antarësia LDK-së dhe në asë një mënyrë kuvendi që është bërë është bajtë nga antarësia e i qësë. Praktikisht është synu me ndohë një tjetërsim i LDK-s në Bilisë duke e amputu një antarësi të një partije tjetër dhe duke hudhë në, duke bë përpjekje me hudhë, se s'mon të hudhin, duke bërë përpjekje me hudhë në kësht plehrave një antarësi të LDK-s legjitime, tradicionale, besnike dhe të devashme. Praktikisht ne konsiderojmë vetën udhëheqësi legjitime, kuvend legjitim me struktura legjitime, një kryetar të ndershëm që është pjesë e LDK-s që nga themelimi, duke qenë kryetari i Forumit Rinor, duke qenë kandidat për deputet kuvendin e Republikës së Kosovës, që njihet në Obilis si një nga njerëzit më të devotshëm dhe më të ndershëm dhe një grua e zonjës që është më e votuar në Obilis, kuadri tek shqiptarë komunal që është në kryetare dhe një përfaqësues në familje të madhe Ashani. Dhe këtë që kanë ndodhur sot e keni parë ndoshta tash vënë e pas një postim të tyre në Facebook, vërtet ishte shumë tepurajuese prezenca e njerëzve kryesorë të LDK-s në këtë kuvend dhe një gjurulti në përmosa të një marzije, një kuvend me shikus, si kur të ishte një spektakel sportiv apo futbolistik. Imaginajni për shembull, ish në nënkryetari aktual i LDK-s, ta zonë Lutfi Aziri,
sa ishte kryetar komune, po ta monte kuvendin e vetë zgjedhur në palestrën sportive të Gjilan, ku ka mujt mi bua 10.000 vetë. Kjo është një marrëzi dhe një gjë shumë bizare, që shkon në kundërshtim të plot me mentalitetin dhe me mendësin dhe me karakterin që posedon LTK-ja dhe ka tendenca të hapura me u shmong, me ik nga identiteti i LTK-s, sepse kjo është një populizm primitiv që për ata dy në kryetarët nuk është diçka e re, sepse kanë hy me buta laver, sepse edhe ashtu qytetarët flasin që kanë edhe lidhje biznesore dhe dalavere me kryetarët me Bliçit. Po, unë du me besu që kryetari LDK-s, Lumir Abdigjiku, ka qenë i manipulum nga bashkëpunëtorët e ti batafër. Zote Krasniqi, kënë po aludoni kur po i potensoni këto qështjene e dalaverëve? Po, unë e përmenda një herë dhe po e përsëris. Gazmen Muaxhiri dhe Imri Ameti, informacionet që kam edhe nga degë tjera, ta e kam marrë këtë qështje gati personale, janë dyshimet dhe dilemat e mëlla që këta janë duke përgatit teren, krejtësisht në teren për me siguru vota për zgjedhjet e ardhshme partijake dhe për të siguruar çapo dy pozicione fiktive të ty në një sfat, kur LDK-ja do të ketë primare konsolidimi dhe kurtizim në saj për të fitu zgjedhjet. Zote Krasniqi, të lutem. Ashme, që kështë e asë një peshë nëse ne veç nuk i fitojmë zgjedhjet, që i kemi në vijem nacionale dhe ato dhe pali pak më. Zoti Krasniqi, që të lutem nëse mund të nasharosht jemi pak ma konkret për qëfar dalaverësh bët fjallë. I potensua të emrat në kom po aludoni, por konkretisht për qëfar dalaverësh. Në përmena që e kanë falsifiku komisionin zgjedhur në Bileq, i cili e ka pas autorizimin nga kryesia me regjistru antarësin, kini parasysh antarësia është doshë më regjistru deri me 30 maj, nuk e kanë respektu afatin dhe kanë dalë zgjedhje vetëm me iniciativën qytetore dhe antarësinë e saj. Dhe këtë dallavere kanë bërë këta dy njerëz sepse të nesërmen na kanë shuar vendimin për një komision krejtësisht tjetër. Dhe të dhënat nga tereni janë që kështu, kështu është duke u vëpu kudo. Dorën zemër obilisi ka qenë pak më specifik për shkak të një natyre tjetër të çështjes, por si të qëtë nuk u ka hije njerëzve prijetarë të një partijet të Ibrahim Rugovës me bot dalavere, a e shfar ka ndonë në Bilic, nuk e ka mendja e shëndosh, opinioni publik nuk e din këtë, pse janë këta dy njerëz, as perfid, as dalavergji, diska vinë flasin degë, dhe keqë diska shestin dhe promovojnë opinion dhe vinë së daldisën në Bilic, ku se është në farë, sa po dijon e nëj gjurulti, apo nëj spektakli sportiva, apo diska, kjo nuk përkën dhe me identitetin e LDK-s. Është një tjetërsim fatkeq që unë dyshoj që nuk do të ndalet vetëm me këtë. Dhe si pas ju shtani, nëse vazhdo kjo rukëtim, cila është e ardhmja LDK-s, nuk është rasti parë që pëndohet tani me vetëm me Obiliqin, kemi në rast tjetër të degjes e LDK-s në Podujev dhe qëfar përpret LDK-n se për këtë reformave të brendshme apo mos pajtime të tila si rasti juaj? Unë mendoj që kryetari Lumir Abdigjiku e ka kapacitetin edhe kredibilitetin edhe legitimitetin me vepru edhe me zhvillu reformën, por në asnjë mënyrë në këtë formë. Nuk do doj të jetë rëb i njerëzve të cilët kanë një përvojë të madhe në politike dhe janë të qapo dhjen janë të testuar për me veprimat të tila që janë në kundërshtim me norma statutore, ti marë qështjet në dorë dhe mos bje prej e ty nëse në fund ka me pagu fakturën vetë si njëri i pari LDK-s. Nuk është kjo LDK-ja që e dëshiron elektorati dhe antarësia e devotshme tradicionale LDK-s. Është një tjetërsim fatkeq që do të dojë të ndale. Dhe unë apeloj të kryetari Abdigjiku që ka mundësin të bëjë këtë maherët dhe mos të lejë fatin e LDK-s në duartë të tjerve, sepse ata mund edhe ta shantazhojnë ku dion në atë kuptimi që kena një mu bo kryetar partia dhe mund ta bëjmë nesër të kundërten, sepse ai po veprojnë ndryshe dhe po e vuri kontaktin direkt me bazën, të vegjelen ata me bo diçka më shumë, sepse Ibrahim Rugova ka qenë Ibrahim Rugova ka funksionu Zoti Krasniqi direkte me antarësin dhe nuk kanë mujtë individet e tilë të pandërgjeshëm me bo veprimet e tila. Zoti Krasniqi, kaq kishim hapësirë kohore për këtë bisedë. Faleminderit shumë për këtë paraqitje. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi.
Në bursë sot nuk ka pasur ngritje të çmimit të derivatave, megjithatë naftatarët kosovarë ngritën çmimet deri në 1,69 € për litër. Kryetari i shoqatës së naftëtarëve arsyetohet se shtoqet në fakt e derivatave ishin nga çmimet e larta, por Ministria e Industrisë dyshon se pati një orkestrim të naftëtarëve për ngritje të çmimit të derivatave. Derisa në bursën ndërkombëtare çmimi i derivatave shënon zbritje, në Kosovë çmimi i naftës ishte ngritur në 1,68 € për litër. Por sipas Fadil Berianit, nga shoqata e naftëtarëve, stoqet furnizuese ende janë ato me çmime të larta. Ne kemi pasëromje që 2 ditë rovazin nga 80 dolarë në tonë, po pritë të reflekton edhe të ne në Kosovë, sepse stoqet të cilët i kanë importusit, thuhen se shkaku që i kanë marrë me çmim të lartë, atëherë pritë që nesër të reflekton edhe të ne këtë zbritje. Sot ka pas një rritje çmimit, e pashë në për pika karburantit, sepse vendimi qeverisi cili është, aji e imponon të ketë një moshtë fitimit 6% në përpika karburant. Qytetarët janë të shqetësuar me këtë ngritje të çmimeve të derivateve. Ngritja e çmimit e ka bërë vetën. Ne gati çdo ditë që vina kësaj dhe po duhet më marrë pika edhe ma shumë, veç mos më ardhë një u dhe tri punë duhet. Valoj, sosht mirë, po që me bo për krejtë është njësaj. Qmimi është mjaftë e lartë, vëlla. Ka që shumë për standartin e Kosovës. Rruga që i marëm na shumë i lartë. Për çmimet të una shumë, për rruga që i kemë. Për këtë ngritje të çmimit të naftës ka reaguar edhe Rushdi Kurtishaj nga shoqata e transportuesve. Ai ka shkruar në Facebook se nafta me 1,69 € e dërgon transportin rrugor në falimentim. Duke parë këtë ngritje dhe ankesat e qytetarve, inspektorët i Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë kanë dalë në inspektim. Njoftojnë nga kjo ministri. Sipas njoftimit, nga ta dyshojnë se ka orkestrim të rritjes e çmimeve të derivateve. Pozita është kundër të rreqës e 30% të mjetëve nga fondi kursimeve pensionale, duke thënë se kjo nuk bënd të kryohet si shprehi, për derisa Partia Demokratike e Kosovës insiston në këtë përshkak se qytetarët ka nevoj për arsyet e ngritjes e çmimeve. Nga LDK-ja kanë kërkuar sqarime që nëse ndodhë të rreqa, cilat do t'jenë pasojat. Fondi i kursimeve pensionale të Kosovës Trusti ka arritur të rikuperoj një pjesë të investimeve që pësuan humbje në muajin shkurt, për shkak të krizës në tregjet financiare globale si pasoj e pushtimit ushtarak rus të Ukrainës. Në dhënë e milës ku po flasmi nga dita raportimin për esot, nëse 25 mars ishme -2,4%, sot jemi -2,1%. Kryetari i bordit të Trustit, Rushdi Morina, tha se si institucion janë të gatshëm të realizojnë vendimet që vijnë nga kuvendi, por shtoj se duhet të shqyrtohen mekanizmat të tjerë për të ndihmuar qytetarët në kohë krize. Jemi gatshëm të përmbushin çdo vendim që sjell kuvendi, por ne duhet ta themi se para se të trajtohet temat e tila, është mirë që shfrytëzohen gjithë mekanizmat që i ka shtetit në dispozicion për të dalë ndihmë qytetarëve. Armand Muja ka kundërshtuar kërkesën e PDK-s për tërheqjen e 30% të fondeve nga fondi pensional. Ndërkohë kur është tërheq dhe përqishë, ke pas një kurje ekonomike për 4% ose 5%. Nuk është situata e një sot, që kiti një rritje reale në 10%. Ndërsa deputeti Abdullah Hoti ka kërkuar përgjigje nga drejtues të Trustit për pasojat afatgjate që mund të rrjedhin me tërheqjen e kursimeve nga Trusti. Cila do ishte pasoja afatgjate në veçanti nga këtë ndryshim? Dhe sa do të ishte nëse mund na jepni një vlerësim të përafërt? Sa do të ishte përqindja që ju mendoni mund të tërheqet pa shkaktuar probleme me planet e juaja investuese? Ne jemi aty që për cilë gjendjen për paga, për vepru, konform zhvillimeve të cilat ndodhen e pasere. Realisht do tjetë një vit teje sfidus për ne që të parashohen, veçanërisht sepse parashikimi është tepër i vështirë, kur flasme veçanërisht ndikimet që po ka aspekti geopolitik në tregje financiare. Raportimi i drejtuesve të Bankës Qendrore në Komision rreth stabilitetit financiar në vend nuk ndodhi sot, për shkak të mungesës së guvernatorit të BÇK-s, Fehmi Mehmeti, që ishte për arsye shëndetësore. Shefi grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka thënë se është e drejtë e qytetarëve për vetësimi mjeteve të Trustit në këtë kohë krize.
Logjika e trustit është kursim personal, në fakt, ka të hyrat të qytetarve, prandaj ne e vlerësojmë se është e drejtë qytetare për vetësimi këtyre mjeteve në kohë krize. U bëj thirrje deputetëve që ta mbështesin ligjin që mundëson në qytetarve të rreqin e 30% të shumës së trustit. Nuk duhet që në gjendje të jashtëzakonshme të sillemi zakonshëm, ka shkruar Tahiri në profilin e tij në Facebook. Sindikatet e sektorëve të ndryshëm i kanë dhënë afat qeverisë vetëm edhe disa ditë që t'i takojë për të gjetur zgjidhje për kërkesat e tyre, në të kundërtën thonë se vendi do të përfshihet në greve a protesta. Derisa kanë kërkuar që paga minimale të mos jetë 9300 euro, ata konsiderojnë se tërheqja 30% të mjeteve nga trusti është e domosdoshme nëse bëhet rimbursimi nga qeveria. Nëse nuk rimbursohen, është shumë e dëmshme për punëtorët. Edhe në këtë farë forme, këta po dojnë me bu nërë me parët e vetat, së cilit. Shtetit duhet me ndihmue punësorit, po me tregu para prakisht nëse tërhiqen, a duhet të rimbursohen. Rodhën e parë kanë mendoj që kanë bu diskriminim në momentin kur ju kanë vendosë me ju rimbursohen vetëm atyune që kanë tërhiq 1.000 euro, nëse dikush i ka tërhiq 1.700 euro, për 7 euro s'ka mujtë më ju rëbënsue. Kërkesa jonë për një shtesë për gjithë pjestarët e policisë Kosovës në një 200 euro vlerë, unë e thamë që është edhe modeste edhe shumë arsyeshme. Institucioni vetëm në, i sigurisë në vend, policia Kosovës, të gjithë e dinë që është një tërë për gjithë ata që për gjitha qeverit edhe kjo, që të themi se nuk kemi sigurim shëndetësor, që aktualisht po përballemi me situatat ndryshme, në bandej zyrtarët policor bashkë me pjesën e stafit tjetër ndimës që kanë përballen gjatë gjdo kohë dhe në gjdo moment, gjatë kryesh dhe tyre zyrtare me rrezikun për jetën. Tash për tash. Ne po nismi nga ne oponentës. Ne kemi bënë një përllogaritje, pa thamë, të podit, po nën pat, dhe në batë në logaritje që i kemi bo, pa shëndetësi, pa transport, pa rekreacion, një logaritje që i kemi bo, që 4 antarët familjes dhëtë me hongër 2 herë veç me nga një borek, ditën. Kemi bo një logaritje 50 euro rrymë dhe shpenzimet e tjera, të nëzomë betorina dhe tjera. Kemi bo një logaritje 30 euro në transport të rrugë dhe kemi bërë një logari që ajo familje i ka 2 në zonësa në shkollë, hargjohen 40 euro dhe kjo shumë që i kemi bërë ka dalë 460 euro. Vetëm me këto që ka i kemi bërë. Vetëm sa për me majtë shpirtin. Unë besoj që shumë shpejt do gjitet ka me dalë një zgjedhje e pranueshme për pagat. Pra një nuk keni shifër, jo, se sa duhet të jetë paga minimale? Ne do insistojmë që paga minimale të jetë e arsyeshme dhe pranueshme për pagat dhe sa ma lartë e mundshme. Me gjitha ta, ne nuk dhe sa jemi pjesë e negociata, pjesë e këshirit ekonomiko-social, gjithmonë, do më thonë, duhet jipet mundësia që pagat të dakordohen mes veti që mos kemi dështime me tutje. Shkues nderuar, me sa ju njoftuam në fillim, vazhdim për çështjen e ligjit për pagat, ngritjen e çmimit të produkteve bazike në vend, paralajmërimin e protestave dhe grevave nga ana sindikatave, të rreqjen e mjeteve të trustit dhe normalisht për çështjen e sigurisë në Ballkan dhe më gjerë, si pasojë luftës në Ukrainë. Do të flasim tani me deputetin e kuvendit të Kosovës nga radhët e Partisë Demokratike, Hisen Berisha. Zotë Berisha, mirë se erdhët. Qeveria e Kosovës ka deklaruar se deri në fund të këtij muaji do të procedojë me ligjin për pagat, sot është data 30 dhe ende nuk ka asnjë sinjal në këtë drejtim. Sipas jush, pse po zvarritet ky projekt ligj? E para, ligji për paga është dashur procedurat shumë më herë. Si opozit, nuk po e them për shkak të opozitarizmit, por edhe kemi kërkuar. Pse kemi kërkuar çaj procedurat që nga fillimi të qeverisë, sepse ka qenë një ligj që veç ka qenë i kaluar në qeverit e kaluara, dhe këta kanë donë arsyetime jo të qëtë përshme njërë kanë thonë së mundë bëjmë ligj pa pas bëgjet, pas taj së mundë me përgatit bëgjet pa pas ligj, gjëja në emër të gjukatës, se ishte dërguar atërë, dhe u tërhoq fare. Edhe si rezultat e kësaj, punëtorët të sektorit publik kanë ngelur pa rritën e pagave, e me thekë dreçantë, une gjithmonë e shofë në fushën ku vëlej më shumë, sigurinë dhe mbrojtën, dhe si rezultat e kësaj këm pas
një dëmtim të madh dy institucione apo mekanizma kryesore të sigurisë së mbrojtjes, politikë të ushtrisë, dhe trendin e largimit. Po, ky trend i largimit është vetëm nga forcat e policisë, në policinë bazë raportimi vjen 1110. Zoti Sem, do të ndërpres për pak qa se kemi pak probleme çështjen e mikrofonit tuaj, kërkojmë falje, por tash do të regulojmë edhe këtë çështje dhe pastaj edhe do të vazhdojmë pra bisedën me ju në lidhje me këto tema të cilat normalisht i paralajmëruam edhe në fillim të magazines, po që do të trajtohen vazhdimisht. Pikrisht, ligji për pagat kanë nxitur reagimin e sindikatave në vend, cilat kanë paralajmëruar edhe protesta. Sipas jush, a mund të paralizohet puna në institucionet publike sepse përfaqësuesit e zbashkut kanë deklaruar që këtyre grevave dhe protestave do t'i bashkohen fakt edhe administrata shtetërore dhe ata të gjyqësorit? Ligji i pagave krahas dëmit që ka shkaktuar në qytetarët që përfitojnë nga ai, në qoftë se ka qëllim shkaktimin e grevave dhe protestave, atë është temë tjetër. Është qëllimi i qeverisë, do të më çojë vendin në një krizë pa planifikuar, është çështje prap qeverisë. Mirë po, nuk ka asnjë arsye që të shkaktohet kjo greve, ose të çohet deri në një krizë. Pse? Sepse ligji si i till ekziston, në fakt, ka ekzistuar. Pra sipas jush ka zgjidhje që të vetohen edhe grevat, edhe protestat, edhe ligj ka mund të procedohet më një herë, sapo kjo qeveri ka ardhur në pushtet për herë të dytë, se kjo nuk është sot, kjo qeveri është nga 6 tetori i 2019, është konsciente se është ka atëherë ka ekzistuar një ligj i paga, pa ardhur fare këta, të cilin e kanë tërhesh mbrapa, kanë hesh edhe rregulloren e pagave të forcës që është e veçantë, edhe që ka që afekton shumë në punën e forcës. Sepse ke trend të largimit të ushtarëve për shkak të pagës 8 ulët, jo dinitoz, dhe që e pa mundëson ati me ekzistu ekzistencën familjare si ushtar, e mos harrojmë se ushtari është 24 orë në shërbim, ditë tona, po njëjtë bashkëtu me polis dhe ke trendin që ta zamë në polis, i ke 1110, dhe ta shqit që në raportu nga kërë sindikalisti tyre, që e bia 10.000 euro një polis, diku 11.000 euro humbje. Po, njëtë në situatë e kinë fort, po ta shqit nëse qeveria vazhdojnë të ambaj këtë lishben, mos e sili në kuvenda, ose të mos e ven implementim, është vetëm qëllim për ndryshën nuk ka asë një loj pëngese. Po, me gjithë të kur ishte qështja e kërkesave për largim edhe nga FSK edhe nga policia pjestarve për atë FSK dhe të policisë, nuk është që ka ndodhë atë hok tash për tash, këto kërkese janë bërë do shta dhe gjatë kohës kur kanë qenë pushtet edhe PDK, LDK, AK, etjere, etjere, dhe sigurisht që tash ato problemet e tyre në aspektin social janë akumulu. Po, dhe tash shkojmë kështu. Unë kam qenë aty deri në fund të 19-tës, thuja. Edhe, a ka qenë një të situatë dhe në atë kohë kur edhe ka... Edhe atëherë ka pas largime, për vetëm në rastet e martesave, lidhjes familjare, edhe që e ka vlerësu se të ardhën e ka matë mirë dikun se aty. Tash është trend. Tash flasim për qindra ushtarak që aplikojnë për vizë. Kjo është shqetësuese. Dhe nuk aplikojnë se njeriu që e vesh uniformën, shkoni motivuar, aty tash kanë fillu me linë problemen, se kur janë hyjë si ushtar, dhe trendi i futjes si ushtar, quhet procesi kur ka fillu implementimi i projektit Forcat Armatosura të Kosovës, e që është fundi i 98-ës miratimi i ligjit dhe fillimi i 19-ës. Prandaj dukuria është e fillimit 19-ës, nuk mundëm të qenë më hershme. Sa aty ka fillu rekrutimi ushtarëve të ri, dhe kanë apliku janë futën forcë, paga atëherë ka qenë më mirë në rajon, ka qenë e mjaftueshme edhe për ushtarin që ka ardhur si individ, ndërkohë e ka zhvillu jetën, familjen, dhe tash ajo pagë për një shport familjar me mbajt familje, është e pa mjaftueshme. E ajo është në ligjë përcaktuar se për cilë rritjen çdo vit. Pra, këtu qeveria duhet me reflektu, nuk është qështja të veç të domi qytetarve, ndaj qytetarve, por rizikon edhe sigurinë nacionale përmes pagës. Në format ndryshme të implikimeve që kanë këto mos sjellja e ligjit pagës në kuvend. Pra, edhe nuk ka, ligji nuk ka pas çka pëson më shumë ndryshime. Dhe atëherë, opinioni gjykatës ka qenë, nuk mund të ketë ligj pa pas buxhet. Tash kemë buxhet më të madhë se sa i ligj që është planifikuar në bazë të ati buxhet e atëherë, po flasë, para 3-4 vjetë. Në qofë se tash në është një buxhet më i madhë, si tash ti pas ka buxhet, pëse s'ka ligj? Apo kupton, kjo është thjesht në domenin e qeverisë të dashja ose mos dashja.
me implementuat ligj dhe e dyta me shkaktu krizën sociale që po të më shkaktu. Dhe gjithë tregust janë se është një dashje për të shkaktu një trazirë qytetare. E të flasim tash për një aspekt tjetër që ka të bëjë me një subvencionim social, ashtu po e them, PDK ka propozuar që qeveria t'u amundsojë qytetarëve të rreqin deri në 30% të mjeteve të trustit për të përballuar krizën ekonomike në vendin, më tash partia në pushtet ka kundërshtuar një ide të tillë, pse duhet ky propozim të ecë para? Po partia në pushtet, shifohet veti e pushteteve të majta në përgjithësi, që edhe kur ka krizë, mundohet ta interpretoj. Këta në këthy në subjekt të George Orwellit. Gjuha e pushteteve të majta diktatoriale, që kanë doktrinë varfrimin e popullit, lodhin e ti, pastaj për ta sundur me let, është e tillë, e shifrave. Dhe lodhin qytetarin me shifra. Dhe qytetarin nuk i kuptojnë, nuk janë gjithë qytetarë që i kuptojnë shifrat. Prandaj, këto tashti po provojnë që edhe këtë idin me o adhonë mundësin që është një trend, një kërkjes qytetare, ne jemi deputet dhe përbalëm gjithë dit me kërkjesin qytetare, që ju lejo të rheshen nga trusti, ta mohojnë si tilën, nuk qëndronë gjëja, por është e vërtet, ta është i dedit të stoni qytetarët dhe kini me pas deklarata qytetarë në përru, se po kemë nevojë. Sepse njerëzit janë në krizë sociale, nuk janë ata ministra e deputete me pas jetën të relaksume. Apo kuptan? Dhe është mirë të ju lejohet, por me një kusht, që qeveria ato t'i konsideroj një huazim që po ja bojnë qytetarët për ta shu krizën sociale që ja u ka shkaktu qytetarëve. Pra, çka ne kupton kjo? Që ato t'ju kompenzojnë një afat kohor të caktuar nga shteti. Ato para që i heqin qytetarët nga trusti për t'ja lehtësu qeverisë barrën, krizën. Po se këtu desh të ndërlidhem, sa do që ka të mirat e vete dhe kjo propozim, cilat mund jenë pasojnë. Ne pra, se na duhet me logarit, kur e mbyll karrierën jetësore dhe jenë një moshë që esë si e japë me punu, edhe të në vitit a japë para për ditë zeza. Kur jenë më nëzërë. Pra, kjo qeveri nëse edhe nëse lejohet, kërkesa jonë këtu konsistent, këtu ka qenë edhe jenë e kalur kur kemi lejuhi. Që qeveria të zotohet se do t'i mbuloj ato para që po i lejon mi morën, atë përqinë që po i lejon mi morën trust. Ta konsideron një huazim për t'ja lecu punën qeverisë, jo veç jetën e këtyre. Pra, këtu duhet të ketë një marveshje dhe kjo qeveri duhet t'a leje se qytetarët janë në krizë. Këta nuk e jetojnë krizën, është shumë absurdi kërë në dëgjën të termat ka rritje ekonomike, ka mirë qenje, ka... Çfarë rritje ka? Rritje ekonomike kur bazohet mbi zhvillimin, mbi prodhimin, mbi taksat, është rritje ekonomike. Por rritja ekonomike që këta proklamojnë bi konsumin, kjo është mashtrim. Kjo është vjedhje qytetarit. Sepse rritja e çmimit të një artikulli me revajn, si ishte tim këtë ditë, e rritë të veshen, dhe doli ai subjekti George Orwellit atje i qeveris, në kuvend aty, dhe thështë, jo, të veshen janë 18% që nga viti 2015, është masë e vërtit. Por nëse kjo litër vaj, kushton 1 euro, dje, edhe sot është 3.49 cent, 18% që i të veshes nuk o njëjtë si 1 euro, si 3.49 cent. Pra, kjo është një vjedhje e qytetarit, dhe drejt për drejt vjedhje edhe shtetit, dhe realizon propagandën e qeverisë, se ne kemi mbledhur kaq taksa. Kjo është objektivi këtu në qeverive të majta. Por, hajde ta bëjmë edhe mirë që i ka mbledhur. E ka mashtru qytetarin, e ka varfru dhe i këtu, ja ka rritë çmimet, ja merë atë taksë të modhe, të veshen, për shembull. Por, apo përkthehet kjo të veshen në standard më të mirë për qytetarin, shtruhet çështja? Absolutisht jo. Pse? Sepse asë një investim nuk e ke në asë një projekt, dhe ke ndalje të gjitha projekteve, fatkesisht edhe në forcë. Pra, për nuk këto investuar në projekte zhvillimore, këto nuk investuar në kapje fronteve të reja të punës, këto nuk jepen të qytetarin në forma tjera të lesimeve, beneficioneve, atërë faktikisht i është vjedje qytetarit, varfrimi shtetit, pasurimi qeverisë dhe rritje propagandës, realizim propagandës, se ne kemi realizue taksat që kemi planifikuar. Me gjitha të zoti Hisen, kjo që është e ngritje smimeve, nuk është që ka ndodhë vetëm të këne, po ndodhë dhe në rajone dhe më gjërë ma djenë disa vendet e Evropës ka dhe munges të vajtë, si pasoj pra e luftës në Ukrajinë. Nuk duhet me u lidhë gjithë që ka me luftë në Ukrajinë. Ukrajina është një temë në vete. Kosova është më specifike. Në qoftë se, ne, shife,
Si ndodhe që na që ditën e parë hymë në greve, në vështirësi sociale, në krizë? Që ditën e parë, luftës? As një rezervë se kem pasë? Ku mbeten ato deklaratat se ka rezerva në grurë, ka rezerva në tonë, to. Me shifra kanë dalë, edhe në kuvend në kanë trullu edhe neve aty. Ku mbeten ato deklaratat? Pra, vërtet se ajo ka impaktin e vetë lufta në Ukrajinë. Për shkak se Ukraina ka qenë një furnizues i madh, po sa Kosova ka pas importe nga Ukraina? Sa Kosova ka qenë një shtet aq importues i madh? Nuk mundet me u krahasu kështu, kjo është një arsytime banale. Sepse Kosova a ka prodhim vetëna, po thonë se kemi rritje të prodhimit. Si ka mundësi atë që u shkaktu krizë në elementet esenciale të shportës familjare? Me gjitha të, Zotë Berisha, nuk është që mund t'i fajsojmë apo t'i avojmë fajmë krejt qeverisë, pam edhe rastet e bizneseve, cilat faktisht për e cekni dhe ju një dit nuk ishte, kishte mungesë në për stoqet produkteve bazike si që është vaj, në anë djetet nesërmen kishte kudo në për markete dhe dyqanet mdha, por qmimi ishte 3 euro 50 cent. Për këta e mekanizmat? Do thot që është kaq përdorë dhe nga bizneset kërë rast. Okej, shumë në dakord, në kjo është natyrën e njeriut. Aq më tepër nështë është mirë që më tepër të hetohen, analizohen dhe të luftohen ata të cilët realisht për kështë përdorin situatën. Është fjera për këto biznesa. Shife, kësa i ka për i diqka? Qeveria një kohë gjatë punoj me kriju psikozën e luftës në popull. Psikozën e mbetjes pa furnizime dhe fillu njerës me ble, me shumic, furnizime, me mush, me kriju depo. Mos është që edhe bizneset e kanë bërë këtë propagandë. Po si ku dëmë e bon biznesin në qofë se ti ke proklamu se do të rrish numër në inspektorëve dhe ke mekanizme shtetënore që e kontrolën? Si ka mundësi? Nuk është që s'pat rezultatë edhe nga në inspektorat në natën e parë veç... Cilat kena të rezultatë? Natën e parë veç konfiskuan apo u gjetën disa depot, marketen bitë 300 ml litra vaj. Se po i konfiskuan të atu? Në qofë se aj biznes ka bli e londën e parë të vajtë me 100 tonelata stoqë atje. Dhe aj po të thotë se unë du me e shqit me një 99, sepse realizohëm brenda kësaj, do me thonë, atë qmimin, sa ishte ajo 120, 1.20, 1.99, ketë superfitimin e mbulojunë për qeverin, taksën për qeverin e mbulojunë, sepse aje kishte fitimin kër ka ble londën e parë në atë 1.20, dhe ishë brenda fitimit vetë, fitimit normal, superfitimi është temë tjetër, e së qarojnë teoritë absolute në ekonomi. Pra, pse ti nuk e lejova ta mishit për shkon e konfiskon materialet? Dhe pse për përshkon në kompani specifike? A është ma shumë kjo veprimi me mekanizma shtetëruar për të mbrojë qytetarit si konsumator, apo për të disciplinuar me bizneset që nuk janë subvencionus politikës partijës? Sa të rdoni edhe ajo se i kishtë edhe në dikun 5 mjera asaj partije? Apo kuptan? Pra, du të arrumë kodin e ndërshmëris kër jenë raport me qytetarin. Jo në gjithë shka du të me manipulu, gjithë shka me përdur për populizm politik. Vazhdojmë me disa çështje tjera, zoti Berisha, që të diskutojmë. Me 3 prill do të bëhen zgjedhjet e Serbisë. Beogradi ka kërkuar që ky proces mund të mundësohet pak edhe banorëve lokal serb që jetojnë në Kosovë. Në anën tjetër, qeveria e Kosovës ka marrë vendim që të serbët lokal nuk mund të votojnë në Kosovë vetëm rast se Beogradi bën një kërkesë zyrtare tek institucionet e Kosovës. Madje pasaj patëm edhe reagimin e shteteve të Kuindit, a ka vepruar drejt kryeministrit Kurti këtë drejtim. E para, qeveria është e obliguar të zbatojë kushtetutën dhe ligjet e vendit. E dyta, kjo qeveri, kjo që po flasim, është obliguar të respektojë vendimet që ka marrë vetë. Ka miratuar një rezolutë pak ditë më herët. Pikërisht për këtë temë, e cila duhet vlerë për çdo situatë, se na s'kem tek shqipojmë ligje për ditë për çdo temë, se të njëjtën natyrë temë janë. Dhe e treta, kjo qeveri duhet të bëjë shumë kujdes. Shive, në politikën e brendshme kjo qeveri, çka do që të bëjë? Unë, si kisha leju komoditetin, vetëm e thonë se e ka gabim. Është qytetarë që ka me vlerësu se kanë votu 50%. Por në politikat e jashme, ose në raport me partnerët ndërkombëtar, duhet bërë shumë kujdes. Nuk je i fuqishëm nëse ti thu po dhe jo dhe merë vendime kështu individual. Dhe po e konsiderojnë që është gabim kjo vendimi për mos leju? Nuk është qështja a është gabim. Ky duhet të zbatoj kushtetutën dhe ligjet e vendit, mos se cenoj kushtetutshmërinë e këtij vendi. Kto po e thot edhe kryeministri. Tashti, por ky ka marrë një vendim. Mirë po, a në asnjë sekond nuk guxon me cenu raportet me partnerët ndërkombëtar, mos harroni se Kuindin e përbëjnë ta shtetet më të fuqishme. Për fshi dhe Amerikën,
që është sponsori gjithë kësaj që jemi nesët. Pra, nuk guxon me kryen e si, pa një marveshje, pa një dialogim dhe pa një konsultim me ta, gjithmonë na jemi dalë të fitur dhe të sukseshëm kur kem koordinu me partneret. Edhe luftën e kem fitur për këtë arsye, edhe drejtën politike. Prandaj, në këtë situata, qeveria duhet bëj shumë, shumë kujdes. Zbatoj kushtetutën, mos lejoj të cenohen, shife. Se edhe mos lejimi i cenimit kushtetutshmërisë dhe ndihmërisë vendit, është mbrojtje e kushtetutshmërisë në vend dhe kushtetutës. Por, gjithmonë duhet jemi në koordinim me partnerët. Mos harrojmë se ende nuk e kemi përmbyllur procesin politik dhe s'jemi të liruar nga nevoja e mbështetjes së partnerëve tonë strategjik me theks SBA-ve. Prandaj, në politikën e jashtme, na gjithmonë duhet harrojmë orientimin e shtetit që kanë bërë qeveritë e kaluara, deri te kjo qeveri, drejt orientimeve perëndimore në anëpor, integrimeve evropiane, NATO dhe partneritetit me SBA-t. Kjo është strumbullari i këtij angazhimit politik që s'duhet me lëndu në asnjë vendimarrje politike, qoftë edhe duke zbatuar kushtetshmërinë dhe ligjshmërinë. Nëse kishte fol, unë pe di ku po don me marr ti përgjigjen po ju. Nëse kishte bisedu me partnerët, bëhet apo të mos të lejon apo të mos lejon. Jo, do të zbatuohet kushtetuta, ligji dhe praktika ndërkombëtare. Por që nuk kupton, se me partner duhet flitet me gjuhën e kushtetutës. Jo me kryenësi. Çfarë do të thonë ai letër? Çe ta çon Fajfar Vuçiçi ta çon i letër me shumë delikatesë, me këtë protokolin shtetënor. Dhe çka tash? Tash ti cila është zgjidhja? Çka përfitove ti këtu? Mos u amandamentua kushtetuta jonë dhe tash u krijua jo mundësi? Çka po do me kriju ti në hipotezë me thonë se pse ma boni kërkesë në shkrim ma njofti pavarësinë? Prallla me mretin këtu. Këtu në populizëm për popullin, pa apo do mi detyru me çu letër dhe me çë me tregu se Serbia po një Kosovë se po i merr leje me letër. Me letra me gojë. Kur diçka e bën këtë vend ajo nuk do të thon kur farë njohë. Njohja është një akt shumë më i rëndësishëm se sa thjesht këmbimin e letrave. Megjithatë nëse dërgohet ashtu është diçka që praktikisht po çka është? Po dërgon kërkesë, po dërgon kërkesë një qeverie të një shteti fqinje, të cilin ajo as nuk e njeh dhe e ka në kushtetutë dhe ende se ka të përmbyllë procesin politik dhe pritet marrveshja finale. Dhe cili është efekti i letrës tash? Populist. E kap këto, kap në çort. Është veç efekt populist. Sepse në letër nuk shkruan nga sot ne e heqim nga preambula, e njohim pavarësinë e Kosovës, i përmbyllim marrveshjen finale dhe a më jep lemi më zgjedhjet. Ky është populizëm. Kto i shiten vetëm popullit të palexuar dhe të pa di. Shife, e ka ai një kualifikim për popullin, i quajnë analfabet funksional ata 40%. Ose tash ka filluar të quaj kur rriten çmimet, që tha nuk e din se s'kan pas çmim më të lira për energji, ku ta diun çka? Popull që fantazon, që jeton fantazi. Megjithatë, zotë Berisha, nuk është që është një veprim që po ndodh vetëm tash. Edhe periudhave të kaluara kanë ndodhur që janë bajt. Po. Zgjedhjet janë lejuar në mbikëqyrën e SBA-s. Sigurisht. Sigurisht që janë lejuar. Bisedimet janë prej 2011-s. Po janë lejuar në mbikëqyrën e SBA-s. Mandati i KFOR-it është këtu me mandat të Kombeve të Bashkuara, nuk e kemi dhënë na. Kanë strikt mandatin për rujtjen e integritetit dhe suverenitetit politik dhe territorial të Kosovës. Edhe stabilitetit politik, kur na sarrim me kry, si kur kje shtatoj 2021-s, kur na dërzohem e futim kur dhe bojmë gabime në vendimore politike dhe operative, APE duhet mu dërzu tek ata që e kanë mandatin me majtë sigurin këtë vend, dhe me rujt integritetin politik dhe territorial të vendit, e ajo është KFOR-i. Prandaj, kjo qeveri nuk duhet me quë vetën deri aty, par koordinimin partner duhet të ekzistoj gjithmonë. Kem shumë pak minuta në dispozicion, zoti Berisha, po i diskutojmë edhe pak tema tjera. Edhe para luftës në Ukrainë ka pasur shqetësime rreth shtrirjes së ndikimit rusë në Ballkan. Serbia në farforme po luan lojën e dy fish duke përpjekur të qëndroj pro perëndimit dhe po ashtu edhe pro Rusisë, pasi presidenti serb është shprehur kundër cenimit të integritetit territorial të Ukrainës, megjithatë nuk ishte vendosur sanksione ashtu siç vepruan gjitha vendet tjera. Shive, vari i Ukrainës, Serbisë i Rusisë do të jetë Ukraina. Kto kam thënë start kur ka filluar lufta. Zhvillimi të Ukrainës i kanë hapur perspektivë edhe Bashkimit Evropian edhe NATO-s. I kanë dhënë leksionin se mbyllja dhe mos integrimi në Bashkimin Evropian për zhvillim ekonomik dhe NATO për çështjet e sigurisë të vendeve të rajonit ndryshëm përfshi vendin tonë është në dëm edhe të dy mekanizmave të sigurisë dhe zhvillimit ekonomik ndërkombëtare. Po ashtu edhe Pentagoni ka marrë leksionin e vet në këtë temë, se
qëndrimi mos ta provokojmë Rusin që nga 2008-a e deri tash kur ndodhi lufta, nuk ka qenë i arsyeshëm dhe është dashur të integruan vendet në cilat mendohet të krijohet perimetri i sigurisë dhe zhvillimit ekonomik me kohë. Ky leksion duhet vlej edhe në raport me Kosovën dhe rajonin këtu. Për integrim, edhe në BE edhe në NATO, Serbia i ka dy zgjidhje, o të rështohet me Rusin dhe të pësaj si Rusia, o me përëndimin edhe të shpetoj si shtetë. Serbia ka zgjidhë një dualizem i cili nuk ka me hetë, sa është e ledzushme, dhe unë mendoj se Rusia këtu do të përfundoj ajo perandoria putiniste, tendencat e tij të neokomunizmit përmes diktaturës putiniste, dhe Serbia do ta marrë të njëjtin leksion. Kosova në këtë mes dhe pretendimet tash edhe të qeverisë për ta shfrytzuar situatën, jo për integrimin NATO të tjera, janë pretendime shumë cekta, shumë ironike dhe duhet të luftojmë për ato fazat, para fazat për integrim. Për gjetjen e një shteti që na udhëzon në kornizat veta, cili do qoftë në botë apo në Evropë, për mu përgatit për integrim NATO dhe mi zhvillu proceset dhe standardet. Nuk është vetëm çështje standarde, edhe sigurisht, këtë duhet ta shfrytëzojmë, të gjitha mundësit për integrim, për zhvillim, për plotësim këtyre standardeve, i pa penguar nga Rusia. Po ndërpres për pak çaste, zoti Berisha, pasi kemi tani një linje të drejtë për drejtë nga Kievi i Ukrainës, ku do zhvillojmë një bisedë me kameramanin e TV World, Festim Beqiri. Festim, përshëndetje, faleminderit për paraqitjen këto kohë të vona, marë parasysh edhe situatën atje. Ka kohë që s'jemi dëgjuar, e di që jeni kthyer në Gjermani dhe prap jeni tash në Kiev të Ukrainës. Cilat janë trejat e fundit të sonte, ka pas sulme, ka pas viktima, cila është situata me refugjatët? Përshëndetje. Po, aktualisht unë jam në Lviv, është afër Polonie, kam qenë ditët e para të luftës në Kiev, po jam këtu në Gjermani një javë, pastaj jam këtu prapë në Ukrainë. Kështu që situata aktualisht është nuk ka ndryshuar hiç asnjë sekond. Ka bombardime në Kiev, ka çmërthime të mëdha rreth Kievës, po edhe si në përvende tjera. Kthimi i trupave ruse është nisur, është e vërtetë, ama jo kumë ditë sa shumë ka pas luftë sot gjatë ditës të shumë të madhe. Vetë sa fola me një kolegë që është në Kiev, e mu me të rëgaj që aktualisht ka dhe gjujtje mrenat në Kiev sulm të madhë, kështu që situata nuk ka ndryshu asë fare. Si është tani situatën këto pjesë cilën gjindeni, ju keni arrit kontaktoni edhe me ata cilët banorët Ukrajinas, cilët po largohen nga vendi për ti ikur sulmeve të mundshme, rrezikut nga sulmet e forcave ruse? Për mua është kanë shumë e çuditshme se po më duket sikur më kanë dy bota. Në Kiev është kanë situata e tëmërshme, u kanë rrezikshmëria tepër e madhe, po këtu në Lviv nuk mund me pa rrezik të madh. Dje ka pas shumë alarme të mëdha, domethënë po thëmë një 5 herë, ne si gazetar, po edhe popullatës është duftë me hinë po drum dhe me qëndru aty deri diri ka trengun që është kry alarmi. Para 3 dite ka pas edhe këtu afër neve një bombardim të madh me një depo të madh edhe është kanë situata e të mërshme. Kështu që po më mërë menja mu që nuk ka asë një qytet në Kiev që nuk e ka tutin në madhe edhe refugjatët sot që i kem taku ne e nga kanë tregu që e kanë lanë për shemë Mariupolin që i kanë humbur shokë, miqasi, kanë humbur shtëpinë e tyre, e janë ikë në Lviv, po sahër të njësit alarmi e kanë frigën të madhe edhe e shohin situatën e Mariupolit. Kështu që për ta dhe për ne është situata aktualisht jo e mirë, po për më mërmenja që ne apet ma jemi te për largë prej rrezikit. Festim, faleminderit shumë për këto paraqitje dhe këto informacione që i dhatë drejt për drejt nga Ukraina, por situatën atje, shpesojmë që gjatë ditëve në vijim do të jemi sërish kontakt për të informuar neve dhe shikuesit e Radio Televizionit Kosovës për trejet e fundit atje. Faleminderit shumë edhe njerë.
Faleminderit që më dhe Kthejmë edhe për pak qaste në studio. Zoti Berisha, Kryeministri Kurti ka kërkuar që të rishikohen listat e veteranëve. Si e shihni ju këto proces, vetëm mundësisht shkurtimisht për shkak që i kam dhënë një çështje tjetër që do të diskutoj. Jemi në dosja, shumë dosja komplete me aplikacion veteranësh thonë se ka kaluar në prokurori. Ka pas një gjykim të krejt ati komisionit qëndëror që janë kryesisht komandantët e zonave, në krye me komandantin Çeku, dhe kanë dalë të pafajshëm. Tash ato dosje nuk janë më element hetimi penal. Dhe unë e kam thënë edhe në start, nuk ka veteran të rajshëm, por ka me gabime. Zdo të që s'ka veteran që kanë përfituar një të pandeshme dhe kanë marë statusin. Kjo zdo të thëtë, por nuk është ajo shifër qarë flitit. Dhe ajo dosje, kjo nisë me kryeministit për njëri vlerësim, nuk mund të ndodhë pa pas një vendim gjykatës se çfarë ndodhi me ato hetime. Nëse e shohim kështu, atë me gjuhën formale, atë kjo është thjesht një tendencë populiste me të rregjë mendjen nga problemet e rënda sociale dhe këto që po shihni sindikatat e grevat e kutadiun që po paralajmëruan. Kjo është loja. Me kriju tema të rregjë të rregjë mend nga temat e rënda. Përndryshe, kjo dosje, nëse merret një vendim për pafajsinë e tyre dhe se s'ka penalizim në këto përmbajtje të aplikacioneve që janë konsideruar të rrejshëm, po i qunë gazetat, i kanë qunë media, se nuk janë drejt, po me gabime, atëra jo dosi duhet të këthyër prapë në sekretaria tje ku jenë marë. Dhe nuk mund të ketë rivlerësim, sepse këta njerë që kanë bëtë rivlerësim parë, do të abejnë edhe 2 dhe 3 dhe 10 nëse e bënë gjithë që vritë që vjenë. Mund të ketë një auditim komplet procesit, dhe të shifet, ku është mos përputhja. Kjo mund të ndodhë. Kjo që apo thëtë kërëminisë, kjo është një populizm dhe një luft që përbën në vazhdimësi për të zbogluar që kënë dhe vlerë në luftës e tjera tjera. Pasimit tek veteranëve, vetëm të lutëm shkurtimisht, si po shenjë dhe procesin e gjykimit në Hagë, nda i shkrerve të UKP-s? Ta shenjë dëshmitarë se shumë qëndrime të avokatëve atje të trupës mbrojtëse, veç i kanë nxjerrë në pa, disa të vërteta që ne në vazhdimësi i kemi thënë, se këto dosje janë stisur nga prokurorë serbë, nga vetë Beogradi, pas të raportit Dimarkut e ka dhënë në efektin e vetë, dhe çdo ditë më shumë, kjo po merr epilogun drejt asaj që kjo gjykatë, gjithçka atje që ka ndodhur, ka qenë një stisje dhe s'ka me dhënë efektin që dikush ka pritë se mund gjykohen individet, që nuk ka qenë çështje të individit. Ati është tentu të gjykohet qëllimi luftës son dhe me gjykimin e këti qëllimi të luftës. Atëherë merë fund gjithë shka se mbijat qëllim luftë, mbijat luftë, mbijat sakrificë është ndërtu, kretë kjo që ka kemi së njëri, shtetë, identitet, shtetërurë, subjektivitet dhe gjitha. Pra onë shpresoj se shumë shpejt kena mu për me pasë epilogu saj do tjetë pa rezultat. Ka një pozitivitet, një reflektim të kryeministrit ndaj të atyre që mbanë Hagë, ka një reflektim të ministres edhe për kundër faktis e këta kanë qenë që unë mendoj se du t'ju kërkojnë fali edhe për fjallë kriminel, edhe për shko, e ku ta dinë tjerë ma tjerë që në përdorë. Por, kjo prapë du të konsideruar pozitive, sepse në institucionet e Kosovë definitivisht po kuptojnë se nuk ka të hapsirë për penalizim as luftë dhe as individve që kanë dhe luftën atje. Zotë Berishat, ka që kishim hapsirën kore, faleminderit shumë që ishit prezent sonë të bashkëmenin në studio në RTK-së, kuadrë të magazines informative lajmit e fundit edhe shpeso që du të akomi sërish. Faleminderit edhe ju për mundësi. Faleminderit shumë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervist për prestigjiozën franceze Le Monde ka foljur për shqetsimin e Kosovës se përket lidhjeve të forta mes Serbisë dhe Rusisë, sidomos pas agresionit që Vladimir Putin ka nisur në Ukrainë. Kurti ka thënë se Beogradi dhe Moska janë të lidhur shumë më fort nga se e imagjinojnë njerëzit dhe se kjo lidhje e tyre është në të gjitha fushat duke përmendur Gazpromin, Sputnikun dhe lidhjet e inteligjencës ruse-serbe. Gazprom zotron 56% të industrisë e naftës në Serbi dhe 51% të kapacitetit të depozitimit të gazit. Në media, agjensia Sputnik drejton operacionet e saj për Balkanin përëndimon nga Beogradi dhe mjafton të shikosh titujt e gazetave sërbe për të kuptuar se kush i drejton realisht. Përse përket inteligjencës, Rusia mban të shtuquajtërën në qender humanitare në qytetin e Nishit. Ekziston edhe kjo shifër maramense. 151 deputet të kuvendit të Serbisë përkasin grupit të miqësisë serbo-ruse. Edhe në Kosovë kemi këto grupe të miqësisë parlamentare me vende të ndryshme, por asnjëherë nuk i kalon 12 persona, ka thënë kryeministri Kurti për Le Monde.
Sigur se edhe në legislaturat e kaluara dhe në këtë të teten mungesa kuorumit të shbërë dukuri funksionimit të kuvendit të Kosovës. Kritik për këtë fenomen është edhe kreu i kuvendit Glau Konjufte, cili ka shfaqur zhgënjimin edhe me deputetet e partisë së tij. Pozita e pranon kritikat dhe thot se po punojnë që të ketë normalitet në punën e kuvendit, derisa opozita akuzon shumicën, po thirret në fuqinë e numrave, por nuk po arrin të disiplinojnë deputetet e tyre. Kuorum nuk kemi për të vazhduar, kështu që po them që ta vazhdojmë këtë seancë ditën e ajte. E të tilla raste si kur kjo e SH-nës janë bërë të shpeshta në kuvendin e Kosovës. Paknaqësin me këtë situatë ka shprehur shumë herë kryetari Glau Konjufca. Nuk ka më kse tolerance për ata që nuk e din çka e kanë bërë betimin, për çka kanë bërë betimin dhe për çka janë deputet të Republikës Kosovës. Kritika që po i bën shumicës parlamentare që ka mbi 61 vota në kuvend, shefja i deputetve të vetëvendosjes i pranon e si mundësi e mirë për të rregulluar situata, thot se është rregulloria e re e kuvendit. As gjithë mund të arsyetoj mungesën e kuorumit, pra i kthehem bazës që ne duhet maksimalisht të angazhohemi që seancat jenë suksesshme dhe të gjejmë mekanizmin cili funksionon dhe votimet nuk shtyhen. Opozitarët thonë se është obligimi shumicës parlamentare ta mundsojë mbarvajtjen e seancave kur vazhdimisht vetëvendosje sipas tyre thirret në fuqinë e numrave. Pesh kemi pas veprime dhe sjellje, si më thonë, të mbështetur në këta numra që janë jo të hijshme për kulturën parlamentare, por shqetësuese është që kjo kulturë parlamentare që kanë mbjellë dhe po vazhdojnë ta mbjellin nuk po jap rezultat. Tia në pushtet e cila ka është votuar me mbi 67 apo 8 vota, nuk ka rrinë këta deputet të vetë të mbajtë të disiplinuar në kuvend për të votuar ligjit dhe iniciativa që i sjellin vetë në kuvend tregon mbi dështimin e kësaj partije, jo të partive në opozitë ose LDK-s. Kjo s'ka të bëjmë me rregullore. Kjo ka të bëjmë me kulturë politike. Kultura politike e përgjithshme, bën me qenë i përgjithshëm në kuvend dhe sonë, për rrugën qever. Nuk kanë fuqi të disiplinimit, por në KDI besojnë se pikërisht mekanizmi sankcionues do të bëj punë për funksionim më të mirë të punës së legjislativit. Do të vë më shumë përgjegjësi mbi deputetët për detyrat që ata i kanë. Dhe mendoj ndoshta do duhej ta shpërsohej më shumë çështja e mekanizmi i sankcionimit. Që të mos ketë mungesa në vendimarrje, në partinë pushtet thonë se duhet punuar në kryesi që të caktohen ditë veçanta për shterje të debateve dhe ditë të veçanta për votim. Astronautët amerikan dhe rus po vazhdojnë bashkëpunimin përkundër konfliktit në Ukrainë. Under the orange and white parachute, less than 8 minutes before touchdown. Një astronaut amerikan dhe dy rus ulën në mënyrë të sigurt në Kazakistan të mërkurën pasi u larguan nga stacioni ndërkombëtar hapësirror në bordin e të njëjtës kapsule, pavarësisht antagonizmit të shtuar mes Moskës dhe Washingtonit për konfliktin në Ukrainë. That is part of the NAOKA module. Fluturakja që solli amerikanin Mark Van de Hey nga NASA dhe ruset Anton Shkaperlov dhe Peter Dubrov përsëri në tokë është vëzhguar nga afër për të parë nëse përshkallëzimi i konfliktit ka prekur bashkëpunimin e gjatë në hapësirë mes dy ish kundërshtarëve të luftës së ftohtë. Agjencia ruse e hapsirës Roskosmos transmetoi pamjet e uljes nga stepat kazake dhe tha se një grup specialistësh teknik dhe mjekësor ishin dërguar për të ndihmuar astronautët të dilnin nga kapsula. Amerikani Van de Hey, i cili kishte përfunduar misionin e tij të dytë në stacion, regjistroi një rekord të qëndrueshmërisë së hapsirës amerikane prej 355 ditësh radhazi në orbit, duke tejkaluar rekordin e mëparshëm 340 ditor të vendosur nga astronauti Scott Kelly më 2016, njofton NASA. Rekordi i të gjitha kohërave për qëndrimin më të gjatë të vetëm në hapësirë ishte vendosur nga astronauti rus Valeri Polyakov, i cili kaloi më shumë se 14 muaj në stacionin hapësirror Mir, duke u kthyer në tokë më 1995. Thank you.
Me këto pamje pa koment nga Keli, shikues të ndëruar, ne edhe po e përfundojmë këtë edicion të magazines informative Lajmet të fundit për t'u takuar sërish nesër në të njëjtën kohë. Në emër të ekipit realizues, ju falenderojmë për vëmendje. Natën e mirë.